Për gjatë muajt që lam pas, për gjatë muajt Ramazan, kemi realizuar një seri intervistash për një dokumentari cili pritet të shfaqet shumë shpejt. Dokumentari ka për temë raportin ton me fenë islame, trajtuar nga të gjitha perspektivat e mundshme. Protagonist janë filologët, shkencëtarët dhe pjesëtarët e shoqërisë civile. Intervista, të cilën do ta shfaqim sot, trajton segmentin historik, si u takuam ne me islamin, si u pranua kjo fe nga shqiptarët në mënyrë masive. Për këtë do të flasë historiani Shasivar Kabashi, e pjesë të kësaj interviste do të shfrytëzohen edhe për dokumentar. Na ndiqni. Po, para se të ndalemi tek ardhja e islamit, kontakti i shqiptarëve ose më mirë ta quajmë arbërorëve me islamin, duhet të ndalemi pikërisht tek kjo pikë se si është pranuar faktikisht krishterimi tek shqiptarët. Ne shumë mirë dim që krishterimi, si bërtham, pra nisi si një lloj revolte në të ashtu quajtur nësot lindje e mesme. Karshi një autonomie që romakët i kishin dhënë hebrejve, në këtë rast mbretit Herodit, që sundonte pra në pjesën që sot e njohim si Palestinë. Nga atje, krishterimi do të fillonte i heshtur, megjithse me kohë do të shpërndahej në pjesë të ndryshme të perandrisë romake, dhe gradualisht do të fitonte teren politik. Sa që në kohën kur perandori, pra ishte një kohë kur Roma po vundën nga jo lufta e personaliteteve të ndryshme për të bërë perandor. Pra, Roma tashme i kishte kaluar etapat nga mbretëria, republika dhe tashme ishte një perandori dhe perandori ishte fjala kryesore e kësaj shoqërie, kësaj perandorie. Dhe kështu me përhapjen e komunitetit krishterë në perandorin romake, pa të drejta politike, për shkak se e dim që perandoria romake ishte një shtet i cili politeist, pra i lejonte shumë besime, mirë po faktikisht e ndalonte për shkak të revoltës që kishte fillu dhe që ishte interpretuar nga prithrinjt hebrej si një përpjekje krahasi për shtetit romak. Pra ai arrestimi që i bëhet në këtë rast Jezusit ishte nga ai pretendimi që prifrinjit romak faktikisht në bashkëpunim me autoritetet romake kishin pas si një revolt karshi shtetit në karshi perandorisë romake. Dhe në këtë rast të gjithë ata që tashmë për gjithë komuniteti që tashmë vepronte në perandorinë romake ishte i përsekutum. Vlen të shtohet edhe ngjarja e djegjes së Romës kur perandori Naron pra i akuzon të krishterët, komunitetin krishterë, për t'i përsekutuar më vonë, pra, si ata fajtor, kryesor për djegjen e Romës. E kështu më radhë, kur ky komunitet filloi të zgjerohej, pra pa të drejtat e tyre në shoqërinë romake, ishte koha, pra, fillim shekullit 4, pra vitet 300, kur perandori Konstantin ende pa u bërë perandori, kishte një luft për ta marrë Romën, pra për të bërë perandor. Dhe në këtë luft ti i nevojiti për kraje e një komunitetit të saktuar. Kështu që ai e gjeti faktikisht për kraje nga, pra ishte një loj marveshje ta quajmë kështu, mes komunitetit që tashmë nuk ishte drejta në shtetin Romak, dhe një personaliteti cili po pretendon të bëj perandor, në këtë rast Konstantini i Madhë, që me përjarë faktikisht është nga Iliria, nga Nishi i Dardanis, dhe me fitorën pra të ti u bë perandor me përkrajën e komunitetit krishter, ai për t'ja kthyer atë borxhin që kishte faktikisht, e po, madje edhe nga shumë historian shihet edhe si një lloj hyrje në atë shpirtërorin e tij për shkak se ai e po veten të ndihmuar nga Zoti në këtë rast për të bërë perandor dhe kështu ai do ta njihte me ediktin e Milanos në 312-ën, do ta njihte krishterimin si pjesë kryesore, pjesë përbërëse
e shoqërisë osmane, shoqërisë romake, mirë po nuk do t'i ndalonte fe tjera. Pra, krishterime ose të krishterë do t'jetonin të lirë në shtetin romak. Dhe kështu, gjatë kësaj periudhe, në shoqërinë romake do të kemi edhe një plasaritje në aspektin teologjik. Për shkak se në skenë do dilin dy personalitete shumë interesante, që është Athanasi dhe Ariusi. Ariusi ishte një intelektual i cili vini nga Aleksandria, që tashmë e dim Aleksandria është njohur për biblioteken e saj, mirë për një qendrë e cila përveç kulturës greko-romake e kishte edhe ato persiane, për shkak se helenizmi kishte dhënë pra vulën e ti pikrish në Aleksandri. Dhe nga kjo pjesë vjen edhe Ariusi, i cili në teorinë e ti teologjike krishtere, profetin Jezus do të shihte vetëm si profet, jo në shkollën e ti hynore, pra ku ka edhe kompetenca, do më thënë, të perendis. Mirë po, do të shihte vetëm si i dërguar nga Zoti. Kurse Athanasi, i cili nuk ishte në nivelin intelektual të Ariusit, do të konsideronte duke marë shumë edhe nga mitologjit Mesopotamis të Egjiptit të lashtë, dhe do të krijonte një teorinë e cila për Ariusin dhe pasus të ti ishte e papranushme, trinitetin si që është edhe zyrtar. Dhe kështu nga kjo përplasje, perandori Konstantinu do të thirrte një koncil, pra në 325-ën, koncilin Nikes, në Turqinë e sotme, në Azinë e Vogël, dhe atje do t'i mbledhë të gjithë, pra, për krasit e këtyre dy teorive, dhe në mbledhjen që do të mbahet, pra, në Nike, në 325-ën, votat për, se ishte hudhur në votim, votat ishin 50-50. Dhe votat, dhe për një vot perandorit, pra, perandori Konstantin, kishte anuar nga Athanasi, për shkak se politikisht ishte afër me të. Dhe kështu nga i moment, nga ky koncil, në fund të koncilit, Ariusi dhe gjithë ata që besonin teorinë e tij do të shpalleshin heretik. Dhe Ariusi nga ky moment do të internohej në gadishullin ilirik. Dhe nga shumë studime, del që Ariusi gjatë qëndrimit të tij në Iliri, pra në Ilirik, megjithëse nuk dihet sakt në cilën pjesë të Ilirikut, mirë po dihet çka quajmë Ilirik. Pra shteti romak Ilirik, provincën e Ilirikut e përfshinte me dy epiret, pra epirin e ri, epirin e vjetër deri në Dalmaci lart. Pra kap një territor kryesisht të tokave tona, pra trojeve tona dhe të Dalmacis, Kroacis dhe Bosnjës. Dhe këtu për hap pikpopit? Dhe këtu pikrisht ai ka përhapur idetë e tij. Dhe shohim që lëvizja e Ariusit, se shpesh ngatrohet edhe me Ariane, me, më thonë edhe e dim, më thonë, që ai është një popull i lashtë. Mirë po, Ariusi ishte një individ i cili përhapi këtë teori dhe Iliriku dhe jo vetëm, për shkak se kjo teori do të shpërndaj edhe të disa fise barbare tjera. E kam fjalën barbare për shkak se nuk ishin pjesë e shtetit romak në asë kohë dhe normal u quheshin barbare për shkak se nivelit të civilizimit. Dhe pikrisht në Ilirik e shohim që kjo teori ka qëndru për shekuj të tërë. Kur them për shekuj të tërë, kemi argumentim për shkak se në këtë periudhë shteti romak ka përdor edhe dhunë ndaj territoreve të panështruara që nuk e pranonin verzionin zyrtar të dal nga koncili i Nikes. Pra, për Romën, e shohim që në kohën e Teodosit, kur do të ndaj edhe perandoria romake në dysh, aty
në edikt në Selanikut, më vonë që e kemi, për shkak të kanosjes rrezikut nga teoria Ariusit, edikti Selanikut në kohën e Teodosit e ndalon çdo fe dhe version tjetër pos versionit romak, pos versionit të Trinitetit zyrtar të shtetit romak, pra versionit të Atanasit në këtë rast. Dhe i bie që gjitha besimet politeiste u ndaluan. Dhe lufta ishte faktikisht karshi versionit heretik tashmë të Ariusit. Mirë po, a u shujt kjo revolt? Nuk u shujt kjo revolt. E shojmë që Iliria pra vazhdon të ketë një rol kryesor në këtë luft përballë versionit zyrtar të shtetit romak. Dhe ato e vrem që si pas një kronisti nga Aleksandria në shekullin e 7, i cili shënon edhe për pushtimin arab të pra pushtimin musliman të Egjiptit, na njofton që në Ilirik, pra populli i cili jeton në Ilirik, sulmojnë qytetet të krishtera. Si pas interpretimit që na sjell edhe Aurel Plasari sot përmes librit të tij Arbni, aty na tregon për një interpretim që e ka sjellur edhe historiani dhe intelektuali tashmë i harruar tek ne, sidomos janë anashkaluar nga periudha komuniste, Osman Myderizi, i cili pikrisht e lidh këtë gjë, që përse shqiptarët tashmë i lirët ose arbrit, duhet të sulmonin qytetet krishtera në Ballkan. Po, ka logjik. Si është e mundshme? Si është e mundshme? Pra, tashti, ne supozojmë, si pas interpretimit që ju e thatë të historiografisë shqiptare, që ne jemi të paret me Shën Florin, këtu Shën Pali kalonë për Ilirik dhe thotë ne e përhapëm unë në gjillin e krishterë. Mirë, po sa që ndronë kjo në realitet? Këto jenë vetëm ca fragmente, ca thënje, që nuk kemi diçka evidente. Dhe shohim që interpretimi i Osman Myderizit i përafrohet vërtetës historike. Për shkak se ai thotë që në këtë rast i lirët ose arbrit, që është tashmë një kapërcim apo që munduhet Aurel Plasari ta sqaroj pikrisht këtë kontinuitetin i lirë arbror, i takonin besimit të Ariusit. Pra e mbështetin teorinë e Ariusit. Pra që ishtin kundështar faktikisht me versionin zyrtar të Perandrisë Romake. Që i bie që ata deri në shekullin 6-7 të pjesa e Ilirikut nuk ishte fjetur, si ta quajmë kështu. Ose faktikisht nuk ishte pranuar versioni zyrtar i Perandrisë Romake. A shpjegon kjo faktin që i lirt një familje parë se tonë s'kam pas kish ose s'kam pas organizim kishtar të mo? Po, pikrisht është këtu ku faktikisht ne dëshirum të ndalmi parë se të kalem të përhapja islamit. Po. Pra, ne e shojmë që ky teritor, që po fillojmë edhe nga Bosnia ndoshta. Ne e dim dhe më thëmë besimin e boshnjakve të parë, ta quajmë shumë. Që nuk ishin pjesë as e kishës lindjes e as e perendimit. Mirë po e shojmë edhe në teritorin shqiptar, që përveç kishës, ose organizimit kishtar, se organizimi kishtar është organizim hierarkik, pra fillohet prej qendrës, prej papës, krye peshkopatat e kështu me radhë. E shohim që në pjesën ku do të formohem më vonë trungu i arbrit, dhe nga ky trung do ta mirte emrin i gjithë kombi më vonë modern, do të shohim që aty, përveç se aty që kishim një organizim, për shkak se ishte më afër, si që thotë edhe Plasari, më afër detit,
në vende tjera nuk e shohim një organizim, pra nuk kemi një kish ta quajmë arbrore ose shqiptare ose ilire. Pra nuk e shohim një gjatë tjilë. Për shkak edhe, duhet t'ja lëmë edhe terenit malor. Pra, mungesa, së shumë interesante, pse pikrisht të këta dy popuj do të fillon të pranimi islamit? Pse të bosnjakët dhe të shqiptarët? Kjo e lecoj një formulire dhe përhapjen? Po e lecoj përhapjen, se një teori e cila nuk ishte ngulitur thell në praktike, në zemrat, ta quajmë shtu të besimtarve, dhe po të shojmë rëfenjen e ose teorinë e Ariusit është shumë afër me se si Islami e sheh figurën e profetit Jezus ose Isa. Për shkak se Ariusi asnjëherë, pra ishte i kujdesshëm që mos të ngritej në shkollën e adhurimit si Zot. Apo gjë të cilën Islami praktikisht e ka. Pra asnjëherë nuk e ngrit në shkollën e hynorës. Por, një i dërguar i cili kishte kryer misionin e tij dhe është faktikisht një nga profetët më të mëdhej, një ndër profetët më të mëdhej që Islami e konsideron. Dhe në këtë pikë, pra me përmbyll ato që ka filluam, është se i gjithë ky cikël që ne e përmendëm, që nga përhapja e parë krishterimit, kryengritjat ose ai kundërshtia në ilirik ndaj këtij versioni zyrtar e deri tek mungesa e një organizimi të mirëfillt ose një kishe që neve do të na afronte sikurse i afronte po në këtë rast grekët ose serbët dhe popujt tjerë të rajonit që u lidhën tek kisha e tyre, ne e shohim që pikrisht në këto hapësira që i përmendëm, mungonte një organizim i mirëfillt kishtar. Dhe ndoshta kjo ishte edhe rruga kryesore që më vonë ndoshta Islami do të përhapej më lehtë tek këto zona gjeografike. Luftrat, mandej shoqëria në këto hapsira territoriale u integru shumë shpejt mbrana perandorisë osmane. Kuptohet luftrat, rezistenca e Skënderbeut, edhe integrimi i shqiptarëve. Ndërlidhet kryqput me këtë lloj rezumeje që e bën atë domthon lidhje me përhapjen e krishterimit. Tashi jemi me një periudhë tjetër, për shkak se territorin për cilën po flasim, pra areali arboror, tashmë ishte i dominum nga një kulturë slave. E dim mesjeta, pra pas dyndjeve së barbara, faktikisht slave në rajonin e Ilirikut ose Gadishullit Balkanik, ata do të përtonin thellë në zonat edhe malore, faktikisht të trungut arboror deri në Greqinë e sotme. Dhe kështu, thuja se një periudhë e madhe që nga shekulli 7-8 e deri tek epoka e Car Dushanit, 355 ku edhe ai do të dis, do të ketë një ndikim nga kultura slave. E dije kjo që pararësit tonë ishin qytetarë të rendit të dytë ose të tretë? Faktikisht po, mirë po, shtetet slave që u krijuan, kemi Rashkën me vonë Nemanjidët që do të zgjerojnë dhe kështu do të krijohet edhe një perandori e madhe, ne nuk i kemi kushtuar edhe rëndësi shumë edhe despotatit e Epirit. Despotati e Epirit është një nga shtetet mesjetare që shqiptarët kanë qenë shumicë. Edhe që ne faktikisht nuk i kushtojmë rëndësi hiç në historinë tonë, sidomos të mesjetës. Despotati Epirit ishte një shtet i cili kishte shtrirën që nga Shqipëria e Jugut e deri afër Selanikut dhe në pjesën e Tesalisë. Pra një shtet i cili gati u afronte me
kryeqytetin, pra Konstantinopolin. Dhe ishte në sundimin e një familje të engjëllorëve. Pra që edhe tek prejardhja atyre, pra ka shumë pikpyetje që janë shqiptarë tjerë. Mirë po, ne përveç këtij shteti që e kemi dhe më vonë principatat shqiptar ose arbërore se shqiptar më vonë do të flasim edhe për këtë term, domethënë që do të hynte te popujor, përveç disa principatave mund të themi që Mesjeta ishte e ndikuar shumicë nga tentativa e slavëve për të marrë Carigradin që ata e quen pra qytetin e Cezarit ose perandorit Romak. Dhe në këtë kuptim, si që ju edhe e thatë, shqiptarët i shohim që politikisht ose arbërit më mirë ta quajm, politikisht nuk kanë një rol shumë të madhë. Në momentin kur pas shekullit 10 e kemi një dobësim të Bizantit dhe ne ishim të integruar faktikisht në aspektin politik me Bizantin. Dhe pas ardhjes së slavëve ne kemi një humbje të ndikimit politik. Dhe humbja e ndikimit politik pastaj përkthehet edhe me humbjen, domethënë të ose rëmjet të ndikimit nga një kulturë tjetër që është kultura slavë. Pra, luftrat që tashmë bëheshin, ishin përpjekje lokale për me marë Konstantinopolin. Pra, një përpjekje e brendshme për të rënuar edhe Bizantin. Mirë, për ne e shohim që arbërorë në këtë rast, janë, i takojnë shumica arealit ortodoks, pra kishin krishterë. Pra krishterë ishin mirë po të konfesionit ortodoks, kurse pjesa ta quajmë kështu e rreth Bregdetit që kishte kontakt më shumë me Romën, me Italinë, ishte organizim i mangët përsëri, i mangët krishterë. Mirë po e shohim që edhe në këtë periudhë kemi ende, edhe pse Durrësi konsiderohet që është më afër faktikisht Romës, kemi kohë pas kohë edhe kur udhëhesit fetar të Durrësit e pranojnë edhe e përsin politike të Konstantinopolis dhe ndryshojnë edhe orientimin e tyre në sektar. Madje edhe katolikët të cilët jetonin në pjesën e bregdetore, ne e shohim që edhe arbëreshët tonë të cilët kanë dalë në Itali, ende janë katolik, mirë po me rit ortodoks. Pra, këto zona kur, sidomos areali arbëror, ishte një plasaritje mes dy kishave, tashmë, se pas asaj skizmës e madhe që quajmë, pra 1054, kemi një luftë papar mes dy kishave. Dhe e shohim që edhe për serbët, për dinastinë e Nemanjideve, shamullë kemi Stefanin e Kurorëzuar. Ai brenda natës e ndryshon për gjithë popullin. E ndryshon fen nga ortodoksia në katolik, për shkak se ra Bizanti në latinët, në kryzatën e 4, 1204, edhe në brenda natës i gjithë populli faktikisht serb e ndryshon fen. Pra, këtu na del një pasqyrë më shumë politike në Ballkan. Pra, varësisht nga ndryshimet politike që ndodhin, këtu merr te kohë edhe besimi fetar. Kur filloi përhapja e Islamit? Pse u integruan ka shtetë dhe si u integruan shqiptarët në për institucionet, në për hierarkin e perandorisë? Po, kontakti me Islamin nuk është vetëm me Osmanët. Ne dim që Arabët për një periudhë të gjatë kishin sunduar Sicilin, Çiprën dhe Andaluzin, ose Spanjën e sotme.
Pra në Mesdhe arabët dikur ishin sondus të Mesdheut dhe për gjithë Mesdheun ata kishin kontakte për shkak se i kishin pikat kyçe të tregtisë. Qipro është një nga ishujt kryesor të Mesdheut. Sicilia është pika kyçe ku lidhen tri detra dhe ka hapje në detin Mesdhe. Pra, komplet Mesdheu faktikisht orientohet për mes Sicilis. Dhe ne dimi që Palermo, për shembull, kishte një tregti të jashtëzakonshme, një qytet i cili kishte mbi 200 xhami, dhe i cili gjeografikisht është afër arealit arbror. Pra, duke e ditur që Vlora, Durrësi dhe Ulqini janë qytete shekullore, madje e dim që nga xhamit e Ulqinit është një nga xhamit më të vjetra faktikisht që është ndërtuar edhe nga tregtarët arab. Pra, po para së Osmanëve, është para ardhjes së Osmanëve. Madje për shembull kemi në Çipro xhamit që në dukje të parë duken osmane. Mirë po, osmanët aty e kanë marrë pas në shekullin e 16. Pas 1571-s, mirët Qipraja, që faktikisht pushtimet e para arabe e kishin shëndruar atë në një qytet komplet musliman. Dhe ato xhami që ishin faktikisht të vjetra, vetëm i dha stili osman. Edhe në këtë rast, edhe xhamive ose në këtë rast xhamis që është në plashë së Ulqinit, faktikisht është dhënë vetëm më vonë është restauruar kur mirët nga Osmanët, për shkak se aty kishte një komunitet musliman. Dhe ne e dim që ulqinakët ishin jashtëzakonisht të zotë në lundrim, sidomos në detin Adriatik. Dhe jo vetëm, kemi shënime që vëllën kishte një relacion shumë të madhe me Trablusgarbin ose Tripolitanin në Libi. Prandaj, përhapja islamit ka fillu edhe përmes tregtarëve, që nuk është diçka e re për historinë islame. Ne e dim që edhe ishujt e Indonezisë dhe Malajzisë, faktikisht islamin e kanë pranuar nga tregtia që kanë pasur me musliman. Pra, është diçka shumë e natyrshme për historinë e përhapjes së islamit. Dhe në këtë rast, islami ka ardhur nga ky. Mirë po, në zonat e thella nuk ka mund për shkak se ndikimin e ka pas perandoria e cila po lufton dhe faktikisht me islamin. Ishte perandoria e lindjes, perandoria romake e lindjes, e quajtur Bizanti, e cili pra po lufton të, pra po e mbron të dhe kryqëtetin nga sulmet arabëve në atë kohë, në shekullin e 7-9 e këshumërat, dhe do të vindë një perandori që në etapën e zgjerimit të saj nuk ishte në shkallën e perandorisë, ishte një shteti cili po lufton dhe për zgjerim. Pra ishin këta Osmanët, të cilët në shekullin 14 tashmë kishin mësyrë edhe Ballkanit dhe këshu pas betejës Maricës po i afroheshin edhe pra është betejë e Radhës, është betejë e Kosovës, betejë e famshme e Kosovës. Mirë po, nuk ishin këto betejat kryesore për përhapjen e islamit. Për shkak se ne e dim që në Greqi kemi, sidomos në mesjet, një komunitet të shqiptarve. Pra, dhe jo vetëm, dhe jo në pjesën kontinentale, po kemi edhe pjesa e Mores, ose e Peloponezit, një komunitet shumë të madhë shqiptarësh. Dhe kontakti gjeografikisht i turshve në këtë rast, i Osmanve, ishte me shqiptarët, nga ku vjen edhe fjala Arnaute. Ju e dini që edhe fjala Arnaut nga njëherë mendohet që ka konotacion të keq. Pra Arnaut, mirë po nuk dihet, dhe Sami Frashëri shumë bukur e sqaron në Kamus il Alam, nga ku vjen fjala Arnaut. Pikrisht vjen nga bërthama e emrit Arbër. Për shkak se turqit, pra turqishten, ata që e njojnë turqishten, e kanë shumë të vështirë të theksojnë diçka që i ka tri bashtinglore radhazi. Pra duhet të futin një zanore. Dhe në këtë rast, thotë Sami Frashëri, tek emri ishte një ndryshim nga Arvanit, për shkak
për shkak se greket neve na quajnë Arvanita, po? Dhe ne i quajmë shqiptarët sot të Greqisë si Arvanitas. Nga Arvanit u bë ky ndryshim i shkronjave. Nga Arvanit në Arnavut. Pra, Bërthama është emri i Arbën. Për shkak se greqishtja, greqishtja vjetër nuk ka pas shkronjën B. Albanoi qun. Jo Albanoi. Pra nuk ka shkronjën B. Dhe në këtë rast, pra kontakti duhet të them i Osmanëve është me shqiptarët që janë pjesë e Greqisë. Për shkak se pushtohet më herët nga ta. Dhe kështu dominanca politike pas betejës Kosovës, pas rëmjes së kryengritjes së Skënderbeut, pas betejës së dytë të Kosovës 1448, fillon një dominancë politike totale nga një shtet që tashmë gradualisht po bëhet një shtet i madh perandori. Mirë po, pyetja shtrohet këtu, ose duhet të fokusohemi më shumë tek ajo se a është një pranim masiv i islamit nga Arbërit? Jo, nuk e kemi një pranim. Dhe kjo ndoshta, faktikisht pranimi i islamit pas një periudhe shumë të gjatë, na jep me kuptu që nuk kemi një dhunë, siç pretendohet nga ai rrëfimi që për mua është puro fetar i krishter, që ende dominon, jo vetëm ndoshta historiografin ton, po edhe disa historiografi tjera të rajonit, që pretendon që islami ushtri me dhunë. Nëse do të ishte me dhunë, pas këtyre betejave, pas këtij vendosje të administratës osmane këtu, edhe dominancë totale politike, atëherë do të ishte pranuar islami. Për shkak se ne e dim që pas një, sidomos përmes jetën që po flasim, pas një fitore mbi një betejë, sidomos për historinë, ata që njohin historinë e Evropës mirë, nuk ka pas zgjidhje tjetër. Dhe ato e shohim edhe Reconquista e Spanjës, për shembull, nga spanjollët. Jemi fitues betejës, këtu vendoset gjithçka. Spanja duhet të jetë katolike. Apo? Mirë po, nëse e shohim islamin që në etapat e tij të para, që në etapën e profetit Muhammed, në etapën e profetit, do të thonë të atyve kalifëve të drejtë ose Halidur Rashidunve, si Halifur Rashidunve si quhen, po edhe te Umayyadët, edhe te Abazidët. Asnjëherë shoqëria islame ose shoqëria muslimane e dominuar nga muslimanët politikisht po flas, asnjëherë nuk ka qenë homogjene. As në kërkoj falje, as në atë epokën e Medinës. Ne kemi pas hebrejt në Medinë, apo? Po. Asnjëherë nuk ka qenë një shoqëri. Që nga shoqëria, ose nga ai farë marveshja Medinës, jeni, pse duhet bëhet marveshje nëse do të ishim gjithë homogen? Pra jemi heterogen, bëjmë marveshje. Do të thonë, është vendosur administrata osmane këtu, mirë po nuk është përhapur ende në mënyrë masive. Jo, absolutisht ne e shohim ende, sipas po flasim për Kosovën, sipas regjistrit. Në sheku i fillon me u përdor, me u përhapur në mënyrë masive. Në shekullin, në fund të shekullit 17 dhe në fillim të shekullit 18, në disa zona e kemi edhe në shekullin 19, madje të disa fise shqiptare, edhe fillimi i shekullit 20 është. Pra është një ecajake që nuk mujna me determinu për me vitën, ky vit është jo. Mirë po e shohim që etapat e para, kur faktiki shteti Osman është më i fuqishëm, nuk i kemi një pranin të islamit. Atëherë kur kemi një paks otomanës, një paqe e përgjithme për shkak se kufit Osman janë shumë të largët, atëherë kemi një lulzim kulturës. Një kulturës, pra jo veç të kulturës ta quajmë kështu, të poezisë, mirë po edhe të arkitekturës,
e shohim që domethën ndërtohen pazare, ndërtohen xhami të bukura, stile pas shekullit, domethën pas shekullit 17, fillimi shekullit 18, e kemi edhe një kulturë domethën të pikniqeve, ku sipas udhëpërshkruesve evropian, ata i vizatojnë domethën ato pikniqet nëpër gjithë pjesë të Stambollit, pjesë tjera të perandorisë që ka shohin, sidomos në atë farë peligrinazhin e tyre që e kanë në Levent. E shohim që është një reati. Dhe pikrisht nga kjo fillon edhe një krijohet edhe një elit këtu. Apo fillon krijohet edhe një elit muslimane e pasur tashmë, apo nuk ishin ato komunitetet e vogla muslimane që vepronin në një qytet caktum, që kishin edhe të krishterë, kishin edhe hebrej tjera, po. Mirë po tashmë, kishte filluar, sidomos në qytete, komunitetet muslimane të ishin financiarisht më mirë të qëndronin, dhe nga kjo, faktikisht buronte pastaj edhe ajo mirëqenje ndoshta. Mirë po, unë nuk jam as edhe i thtar i ati glorifikimi tjerëzakonshëm që ndodhë nga ana tjetër, që gjithë shka shihet me lule, gjithë shka shihet, më thënë, në piedestalin më të lartë një harmonie, jo, ajo që ka ndodhë në historinë botërore, që nga etapat e para, që nga antikiteti, që nga mesjeta, ka ndodhë edhe me shtetin Osman. Pra, ato, ndoshta ato luftra që i ka pasë edhe perandoria romake, edhe perandoria bizantine, edhe sasanidët. Konfliktet e mbrendshme për arsye politike të njohura, të panjohura, i ka pasë edhe shteti Osman. Prandaj, në etapën e parë, pra kemi një luftë të Osmanëve për zgjerim territorial, për dominim politik, dhe normal që është kundërshtu nga identitetin të ndryshme që i ka ndarë për balë. Dhe në këtë rast, ne kemi qenë arbëror, i kemi taku një identiteti tjetër, që historikisht është krijuar, mirë po me kontaktin. Ajo që ka desha të them faktikisht, është që gjatë gjithë historiku të shtetë formimeve, të shteteve, mi quaj qëtu islame, ajo boshti kryesor i një shoqënie heterogjene ka qenë qelësi kryesor për përhapjen e islamit. Pra, sikur se Osmanët me shpatë tishin futur këtu, që nuk po them që nuk janë futur, sa mirë po kryesore kanë qenë betejat. Pra, është fitu beteja, ka përfundu gjithçka. Këtu nuk do të kishte ndoshta as shqiptar, as serb, as grek, as bulgar. Do të kishte vetë Osman. Do të dëboheshin, domethënë, do të dëboheshin, do të dilin nëpër Evropë. Mirë po, pas 500 vjet sundimi Osman këtu, ende ne kemi edhe specifika gjysorë, madje kemi edhe dialekte të ndryshme që ende i kanë mbjetu kohës. Ato dialekte që i kemi para hardhjes Osmanëve, ato i kemi edhe pas shkuarës e tyre. Pra, nëse i krahasojmë edhe me konkuistën e Amerikës, fillimi i vitit 1500 dhe përfundimi i viteve, pra shekullit 16, diku në Amerikë konsiderohen brenda vetë një shekulli, që janë zhdukur 50 milion njerëz. Vetëm një shekull, është shekulli 16. Mirë po këtu nuk kemi një statistikë, ose të flasim me fakte. Ta nxjerrëm një dokument Osman, nga arkivi Osman, që ka planifiku dëbim të një popullate, konvertim në fejnë islame me forcë, ose një masakër të planifikuar. Në asnjë dokument Osman, madje jo vetëm Osman, hajde po marrëm edhe një kronist kohës,
nuk mund të evidentohet që shkak kryesor ka qenë konvertimi në islam. Ndoshta shkaqet kanë qenë të ndryshme. Nuk e mohoj që mund të ketë, domethënë, plasaritje, mund të ketë luftra. Mirë, po shkaku nuk ka qenë pranimi i islamit me dhunë. Mos harroni, emisioni Kuadër shfaqet çdo të martë edhe në kanalin e radio-televizionit Iliria dhe po ashtu në kanalet zyrtare të gazetës online Fol Drejt në Facebook, në YouTube, në Instagram, TikTok e kështu me radhë. Mos harroni të ndiqni. Ju faleminderit për vëmendjen.